profesionist shumë të mirë, që bën një kirurgji shumë, po, një neurokirurgji. Dhe supozojmë që se kishte dalë dhe një lajm i famshëm që Kina kishte krijuar spitala i me 14 robot. Tani ne mund ta krahasojmë një robot humanoid kirurg? S'krahasohet, sepse roboti gjithmonë merr një instruksionet, merr komandat nga ne, që do thotë është në dobin dhe nuk dominon. Që do thotë ne që jemi inteligjencë natyrale, truri jon i famshëm, okay, që i krijon. Ne që jemi këtu. Bravo. Krijon të operohesh nga një robot e jaj? Shikoni, në qoftë se ai është një robot i programuar për të bërë një ndërhyrje kirurgjikale. Endërthurur, patjetër. Po në qoftë se është vetëm në dorë të robotit jon, sepse është një makinë që mund të lajthis. Dhe nuk ka ndërgjegje, shiko. Kur e krijoi Zoti njeriu, sepse ne shikojmë nga ana teologjike, rrezikoi, unë ja kam thënë herë tjetër, se krijoi një qenie që mund t'i kundërshtojë Zotit. Por kur vetë njeriu ka ligj, ka ndërgjegje, ka penalitete, prap degradon. Po një robot që thjesht ka një paketë elektronike, ç'a mund ndodhi me atë? Shiko, si ajo që unë do të them, juve, si inxhinier, pra ti thua po i ra bateria aty. Jo vetëm bateria, po shkalloja robotin, se ja bateria, bateria po jera shumë mirë. Nuk i bie se ato janë me sisteme sigurie të larta. Kur ai vetë zhvillohet, sepse kemi tani zhvillimet e robotit që vetë ajo kompjuteri ka ato, vetë zhvillimet do të thoni ju më sa nga ana shkencore, domethënë dhe aty mund dali jashtë limiteve. Sa t'ja heqësh ti prizën, të ka heqë kokën aty. Që do thot, do me thënë Mironi që ta përmbledhë një farë mënyre, është në dakord që kirurgjit realizohet me anë të një po, të realizohet me anë të një sistemi të kombinuar. Ne, pra ti jemi njeriu ai që kontrollon gjithçka, jo t'ja lëm gjitha robotit. Pikërisht, pikërisht. Në një herë duhet t'ja lësh robotit sa gjëra që nuk janë shumë riskoze, po, sepse siç i kemi parë robotet industriale, nëse ka më shumë, tani pyetja qëndron, nëse do të ketë më shumë robot se sa njerëz, në fund të ditës cili është qëllimi? Me atë që ta thash unë, po jo. Është aspekti beneficiar. Pra sepse ti thua, ok, do të kemi robotë të cilët do të na shërbejnë për punën tonë. Dakord, po. Ti dua unë tre robotë në shtëpi. Është aspekti vetëm një robot bën punën. Po një do të kesh grua, një do të kesh roje, një do të kesh shofer. Koncepti Elon Muskut e ka është ja ta përkthejmë konceptin Elon Muskut, domethënë është vizionar, prandaj po thoja unë. Është i çmendur që sistemet robotike jo vetëm kesh robot humanoid, por sisteme robotike. Se duhet të jenë më shumë se ne. Duhet të jenë më shumë sepse sjellin më shumë profitant se ne. Do të thonë mund të jenë dhe ushtri thua. Po patjetër më që ushtri, po pse për çfarë po bëhet? Sot ke të drone me robot janë ata. Ke sisteme robotik në fund. Ku ka luftë sot? Ku ka trimëri sot? Ka një zhvillim as ka fare. Një sus edhe vrit prit ça duash. Teknologjia. Lufta më përpara kishte dinjitet vëlla, zihëshin njerëzit luftonin. Po lufton ta e fiton, po mirë për pak të merte jetën me dinjitet. Po sot s'ka dinjitet fare, më sot vetëm susta të robotike, dhe më thanë, a kuptoni ku po shkojmë ne? Dakord jam. Ne po shkojmë, ne po ulim dinjiteti njerëzor fare. Dhe kjo është një rrezik shumë i dinjitet, po ajo që un po mendoj Miron është që sot jemi domethënë në një botë ku teknologjia po zhvillohet. Ka limite edhe ajo. Ka limite thot Mironi, një botë që teknologjia po zhvillohet. Qenie e pazëvendësueshme. Dhe në aspekt beneficiar. A do të kemi më mrekulli me robot? Si mrekulli të robotëve? Po. Shiko, roboti nuk bën mrekulli. Ne kishim robot, kishim mrekulli. Po njeriu nuk bën mrekulli nga vetvetja, bën nga bashkëpunimi me krijuesin. Po pra. Robotët nuk besojnë te krijuesi. Robotët besojnë tek ai që i krijoi te njeriu. Ata do robotët nuk besojnë kaj përsëri. Po si mund të kemi një prift robot? Njeriu nuk është vetëm një makinë.